për deklarata të mira, të qëdetshme, jemi mësu me dëgju batatinën, me supa dhe me gulash me pasëll, po ma interesante ka qenë në qatë filimi, do të kur ka posë probleme ma të më dhoja, edhe thënë të se do të luftoj për titull, e ishte vendin e fundit, shkundi ku në 4-5 gjiro. Kjo ka qenë ma interesante, ja, dhe për mu. Kurse këto që ai tha, tash i thot me batuta pak, sa më qenë ma interesante të të edhe këto deklaratat, mos më qenë shumë serioze ndështa. Edhe në fund besoj edhe i arriti Evropën.